Përshëndetje. Shpesh na pyesin se cilat janë ato gjëra të cilat intensifikojnë marrëdhëniet në çift, madje I çon ata drejt ndarjes. Nuk është e thënë që të jetë një arsye apo dy, se ato janë shumë në varësi të situatave dhe të njerëzve, pra të çiftit, se si I percepton dhe I punon dhe I manipulon dhe I qetëson këto situata. Por ne mund të përdorim si me shaka një shkak që tashmë është bërë rutinë dhe në përgjukata, ku thuhet mos përputhje karakteresh. Pra, nëse huazojmë këtë term ligjor dhe vendosim në kontekstin ton, problemet në çift në fakt mund të nisin për shkak të ndryshimit të personalitetit të dy anëtarve, pasi ndikon në pjekurinë e evolimit të marrëdhënieve. Pra, ai përkisni këtyre llojeve që të kontrolloni situatat? A e keni relativisht të lehtë të ndjeni të mbingarkuar dhe të stresuar kur vazhdimisht duhet I thoni partnerit që të bëjë gjëra të ndryshme? Në të vërtetë, sa herë jeni mërzitur apo keni parë që personi fillon të shmanget ose haron dhe kjo ju ka bërë që mos të ndjeni mirë? A keni arritur në situata ekstreme ku e kërcënoni se nëse do bësh këtë, atëre do të... ndërsa përgjigja juaj mund të jetë pozitive, atëre tregon se personaliteti juaj është në ankth. Në të kundërt, nëse ndjeni të parehatshëm emocionalisht dhe shmangni intimitetin, e ndërsa kërkoni dashurinë e madhe, sa po e gjeni dhe zakonisht, pa e kuptuar, ktheheni dhe largoheni, apo nëse në përgjithësi përkushtimi juaj duket në sytë tuaj si kërcënim apo edhe mbyllje, atëre ka shumë të ngjarë që frika nga intimiteti të aktivizoj mekanizma që të bëjnë të shmangësh marrëdhëniet e ngushta ndër personale, do me thënë ti përkisni një personaliteti shmangës. Pra bëhet fjalë për dy njerëz me personalitete të ndryshme, të cilët funksionojnë thuajse si të kundërt dhe që ndonse në fillim ky kontrast mund të duket I bukur dhe joshës, guxoj të them se më pas kjo situatë I çon në konflikt pasi I lodh që të dy palët. Në të vërtetë, kombinimi më I keq në një çift është kur gërshetohet personalitetet që njëri është anksioz dhe perfeksionist dhe tjetri shmangës, siç ka treguar një studim I ngjashëm në Spanjë. Dhe mund të kuptohet se si funksionon ky kontrast. Tipi stresues. Në përpjekje për t'i vënë gjërat në vij ashtu siç ai I mendon, ai përgjigjet me ankth të fortë. Është sikur kjo vigjilencë e mban zgjuar për çdo gjë që ndodh dhe I shton atij ndjenjën e sigurisë. Në fakt sigurisht që nuk është kështu, sepse është njësoj si parfumi që ne hedhim që e ndjejmë të gjithë përveç atij personi I cili duhet ta nuhash dhe nuk e ka këtë aftësi. Brenda kësaj situate stresuese, ai rregullon lidhjen me partnerin madje brenda kujdesit të tepërt që shpreh e mbyt tjetrin. E thënë thjesht, sa më shumë që përpiqet të ketë një marrëdhënie më të ngushtë për të ndjerë I sigurt, aq më shumë ndjen se kjo nevojë nuk po plotësohet duke realizuar një barë edhe më të madhe për shkak të frikës së braktisjes nga partneri, ndërkohë që brenda vetes së tij vetmia po zë më shumë hapësirë. Formula e shmangjes. Thjesht shmanget. Ai fillon të shmanget nga gjithçka. Nuk po flas për iniciativa që ai të ketë besim. A I dëshiron të shmang angazhimin emocional me një qënje tjetër njerëzore. Parullat e ti, jo gjithmon janë të vedishme, ato janë
që të mos lëndohem, mund të bëj vetë, varësia është e dobët, si për të thënë, kam frikë të vijit e ti dhe të të besoj. Por problemet me këtë person nuk shfaqen vetëm në marrëdhëniet erotike, por në të gjitha marrëdhëniet ndërpersonale që ai ka. Po jeta seksuale, ne dim që gjërat funksionojnë mirë, kur gjërat i janë të qeta brenda jetës në çift. Por ndërsa brenda tyre mbi zotëron ankthi, stresi dhe grindja, atëre nuk mund të flitet më për jetë seksuale. Dhe në këtë kombinim personalitetesh, ankthi është ai që përmes pasigurisë ti bëhet detyrues me kujdesin për partnerin, duke e shtyr seksualisht për të marrë konfirmimin se ai është e pëshor dhe i dëshirueshëm. Ndërsa shmangësi e shpreh atë përmes shqetësimit të tij të dëshirës erotike, ku ai ndjen se nuk është në gjendje shpirtërore të mirë erotike dhe tërhiqet, shmanget, duke ndier gjithmonë e më shumë presionin për një përgjigje seksuale. Por ju mund të pyesni veten, se çfarë i bën këta njerëz kaq të kundërt? Përgjigjja qëndron më tepër në plotësueshmërinë, ku kontrastet tërheqin dhe plotësojnë njëra tjetrën. Në fillim, duket magjike të gjesh një partner ku mund të shpreh sjelljen time anksioze përmes kujdesit të tij, ashtu siç mund të doj të marr ai ose ajo këtë kujdes. Në vazhdim, megjithatë, unë i kujtoj se sa i afërt jam me të emocionalisht, por ai ndjen se unë po e mbyt dhe e vendos të ndjek edhe njëherë rregullin e artë të shmangjes që i jep këtë ndjenjë të ëmbël sigurie dhe mbrojtje. Dhe unë çfarë të bëj ndërsa e shikoj se ai është duke u larguar? Unë thjesht e shtyj, duke ndjerë se gjërat nuk po shkojnë ashtu si unë dëshiroj dhe kanë arritur në vijën e kuqe. A mund t'i afrohem emocionalisht atij apo asaj pa ju bërë barë? Në të vërtetë, njerëzit të cilët kanë një shëndet të mirë mendor janë më fleksibël, jo vetëm për plotësimin e nevojave të tyre, por edhe për mënyrën se si e trajtojnë partnerin. Kështu, antarët e marrëdhënies tregojnë ndjeshmëri, ata mund të mbështeten tek njëri tjetri në momentet e tyre të vështira dhe më e rëndësishmja, ata e kuptojnë dhe mbështesin njëri tjetrin kur njëri prej të dyve kupton se disponimi i tyre mendor po bie, atëre ka nevojë për mbështetje. Miq, këto doja të thosha në këtë video. Nëse u pëlqeu, mund ta shpërndani te miqtë tuaj, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që ecën në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshi. Thank you.